Të imeraj, po e nis me ju, a rezikon vërtet të kthehet dhe risk që amnistia e cila po pritej në harkun e një viti po punoj për të dhe ka kategori vulnerabel që kishin për të shmëritë e investuara, tashmë të jetë riski një pazari të mundshëm me spalve për çështje individësh apo emrash të caktuar që janë të dënuar nga GKKO. Si u tingëllon, apo do të përfundoj në rrafshin e konsensusit të mundshëm politik, siç do duhet të ishte në Parim? Shikon, në Parim amnistia penale nuk është, dhe kur bëhen projekt ligje të tilla, nuk janë praktika vetëm të Republikës së Shqipërisë, vendet gjithandej kanë praktika të tilla për amnisti, zgjedhin periudha kohore të caktuara për t'i bërë ato, dhe pas një studimi që bëjnë në grup mosha të caktuara, në grupe të caktuara që vuajnë dënime penale, në ato që janë në hetim, pra bëjnë një studim të situatës dhe dalin me një amnisti penale. Ka në thelb dhe si qëllim një karakter humanist në thelbin e përgjithshëm dhe nëse i atribuojmë elementë të tjerë amnistis penale, sepse shiko, nuk kemi pse ta marrim për kaq mbrapsht gjithë situatën që çdo gjë dhe çdo veprim që bëhet të shohim se cila është prapa skena. Dhe nëse kjo lidhet me hetimet e prokurisë të posaçme apo për zyrtarët e lartë. Në fakt duket se kjo është komportimi i opozitës, ndoshta skepticizëm justifikuar. Në një parim të përgjithshëm, vetë fjala amnisti, me përjashtim të disa veprave penale që lidhen me krime kundër njerëzimit, terrorizmin, vetë fjala amnisti përfshin gjithë dhe nuk kanë pse të cënohen nga përfitimi i amnistisë edhe subjekte të cilat mund të jenë të dënuar dhe mund të jenë edhe zyrtarë të lartë apo të mesëm, apo diun se çfarë. Pra, në formatin e përgjithshëm të aplikimit të legjislacionit penal, do të thoja. Ndërsa, në aspektin tjetër, apo kthehet kjo në një lloj pazar tingëllon shumë brutale, por historia e ka mësuar me këto terma në politikë. Por në termat juridik mbetemi te kjo që sapo thash, ndërsa në termat politik qasja politike e partive të ndryshme është përzgjedhje e tyre, përveç se përzgjedhje e tyre është edhe një lloj vendimarrje që e zgjedhin për ta bërë nëpërmjet dhe duke patur një llogaridhënie nëpërmjet me votuesit të tyre, kështu që të vazhdojnë atë praktikën ose më sakt mënyrat e veprimit pa e veshur apo pa i dhënë nuancat të tjera çdo lloj tendence për ndryshime që mund të sjellin gjëra ose qasje pozitive edhe në alternativat e dënimit, në legjislacionin penal, në reformimin e sistemit, pra në shumë detaje. Dhe kjo nuk lidhet as me njërën nga partitë në thelb të gjës. Pra ka mbi një vit që diskutohet për amnistin dhe në qoftë se ka një studim të mirë fillt, të detajuar, që ka kategori, dhe ka, absolutisht që ka, dhe ne të tërbijem dhe akoj që ka, që përshkak të rezik shmërisë o gullet të veprës, përshkak të viteve të kaluara në burgim, përshkak të zbehjes e situatës të rezik shmërisë autorit, pra ka disa rethana, duhet të përfitojnë amnisti, atër nuk ka asë një të qështë që të mos të përfitojnë amnisti. Gjithës ju e dini që është klauzula e GKKO-s që ka bërgjit por për asë konsideroj të hapur debatin, do doja për jush edhe përshkak të profilit. Besoj si jeni familiarizuar me propozimet. Në thelb dhe në parim, a ka diçka që nuk shkon me propozimet? Aty janë përcaktuar edhe ndarja në grup mosha që përfitojnë amnistin, edhe ndarja në pra gjinore për femra dhe për meshkuj që përfitojnë amnistin, edhe ndarja për efekt viteve të vuajtjes të dënimit, edhe ndarja për efekt të kohës që ka mbetur dhe disa vepra penale që nuk ka rrezik shmëri të tillë që të mos amnistohen. Kështu që unë nuk kam parë një variant në të cilin të jenë të përfshira për amnisti dhe këto veprat penale që ndiqen nga prokuroria e posaçme. Do të kemi shans ta diskutojmë pas